Është e panevojshme të armatosemi pasi që Serbia kurrë nuk do të luftojë, por do të negociojmë vazhdimisht. Kështu ka deklaruar presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić, duke potencuar se në rastin e Kosovës, pikëqysh është që Beogradi të nxjerrë nga Bashkimi Evropian atë që duhet ta pranojë. Ai ka thënë se Serbia nuk do të armatoset, po ka paralajmëruar se Zagrebi pas zgjedhjeve po tregon koalicion patriotik. Kroacia megjithatë nuk mund të kthehet në të kaluarën dhe është e pamundur që të sillet si shteti pavarur i Kroacisë së dikurshme, ka thënë Nikolić. E drejta jonë gjithashtu është që të kemi lidhje speciale me Republikën Serbe dhe të njëjtin raport e kam edhe ndaj Kosovës se Metohisë, ka sqaruar Nikolić dhe ka bërë me dije se Asociacioni i Komunave Serbe është një prej propozimeve të tij të para për Kosovën. Nikolić ka thënë se në takimin e sotëm në Bruksel, Vučić do të ngrejë çështjen e gjykimit të Oliver Ivanovićit, ndërsa shqiptarët do të insistojnë në kontrollimin e fluturimeve.